fortunato. Kryeministër, ndodhemi në tunelin kryesor të Murizit, një tunel i përbërë nga dy tube, ndodhemi në tubin kryesor, ndërkohë që tubi tjetër është tubi ndihmës, lidhen me njëri tjetrin me 11 nye lise, tre prej cilave janë më të gjëra dhe kanë mundësi dhe shkëmbimi. Gjatësia e këtij tuneli është 3789 metra, ndërkohë e tunelit ndihmës 3781 metra. Larësia këtu është 6.8 metra, ndërkohë që tuneli i vogël, pra ndihmësit, është 4.2 metra. Për të thënë të drejtën, ka qenë një vepër infrastrukturore jashtëzakonisht sfiduese. E kemi nisur këtë tunel në maj të 2019-s, ndërkohë tuneli ndihmës e kemi nisur në korrik të 2019-s. Na është dashur të përballemi me shumë sfide, pasi gjeologjia ka qenë totalisht e paqëndrueshme dhe volumet e gërmimit kanë qenë të mëdha. Në tunelin e vogël kemi gërmuar mbi 140.000 metër kub pra gërmime, ndërkohë që këtu shkon në 334.000 metër kub gërmime. Janë përdorur më shumë se 2600 ton hekur, pasi ka qenë shumë e nevojshme që të strukturohej në një mënyrë tillë për të qëndruar, pasi hapi fillonte dhe binte për shkak të gjeologjisë argjelore që ka. Dhe duhet themi faktin që kjo është zona ujmbajtëse e Tiranës dhe këtu prurjet gjatë dimrit brënda në tunel kanë arritur deri në 1000 litra për sekund. Gjë që e ka bërë jashtëzakonisht fituese gjithë procesin e punës, megjithatë ka pasur një angazhim shumë të madh nga të gjithë grupet që kanë qenë duke punuar. Kemi pasur mbi 4 fronte që punonin njëkohësisht dhe nga një përllogaritje që kemi bërë dje, na janë dashur më shumë se 1400 ditë për tunelin e vogël dhe më shumë se 1600 ca ditë për këtë tunel, duke konsistuar kështu në 2.85 metra në ditë për tunelin e vogël dhe 2.24 metra në ditë ka qenë ecuria për tunelin e madh. Pra asnjë krahasim me tunelet e tjera që ne kemi bërë gjerë sot. Sot jemi në fazën finale praktikisht, kemi nisur nga e premtja e shkuar që të shojmë drit nga ana tjetër dhe sot është përfundimi dhe këtu hapen dhe mbarojnë përfundimisht gërmimet dhe ne do vazhdojmë me gjithë tirandimet dhe më pas edhe me armatimin e tunelit. Thank you.
këtu është komplet situatë tjetër, sepse edhe avancimi, nëse atje bën 20 metra, janë bërë dhe para të bëjë 1 metër. Edhe procesin pasardhëse, na ka qenë prapë një ditë kohë, do të duket edhe po themi 5 vjet me kohën që na duhet të bëjë këtë rast. Sezoni dimri të gjithë nashu shumë i pështirë, sepse pra një e ujë, dhe në që shumë dhe e një metrë sekundë është, me ka pasë momenti që patë të tre rase është, me pasë dhe për mbytje, që sa ka një ujë, dhe të dre jatë punojnë. Kjo kohë që është tani më shumë nga linjon që të bërëm shumë një. Dhe me bërë me maksimum të një rejatë, garancisë, pasaj... Ajo është, në që shumë. Gjulloj të nëti, gjithë specialistët tonë që garancikat mbarojnë. Parallel për rësullu, të tolloj tunelës nuk jetë një javë, të marrë në shumë Greqia, tunelën me formacion të njëtë, sigur. Më të si mumi shojë një dhe 1.5 metrë në avancë, e nuk jemi qenë 2.2. Ishte shenje mirë që u hapë parë si prorë i vitit, se këtë në nuk e pristim, ishte përshpejtim. Tani? Këtë në vitit leci shumë mirë, në pristim 5 janarë, në faktë. Ti është të mbarojnë me kurbin e cikësis, pësaj të mbarojnë për vetë. Do në vini tjetër të zbukohen, por të të djelën edhe fati faktur se këtu që asë të një parë. Dani, këtë si është në kontrolë? Dani, këtë djelën, edhe në primer organizime të shumët, dhe në rrasë a varje e mundësit të vizisht të vërdorë dhe të një emergjensis me qepa, së të që kemi një ndetë të njënë njësit, që është 3.8 km, nërpoj që në lovera që 6 km këta po aqë. Në mëdhën e kemi të e kaluar pak së farë, sepse do ishin 5 më së farë. Për është të organizimi që të punës kemi shtuar qepa, që të kemi mundësit të vizisht, për të kemi këta të faqë, pato të njënë njësit të praktikisht këtu duket kuota. Ne jemi në zbritje tani dhe aty është kuota normale që do jetë gjithë tuneli, duke qenë se aty është mbyllur armatimi. Të zonë këtu më shumë, jemi suport që është se për është marrë dhe për të shumë të verë. Praktikisht jemi një në nëmanës në jetë për dhe dojë. Sepse presionit të janë dhe ka poshtë, përse është presionit të janë dhe kajta. Në shumë vetë të tekë dhe tonë, që të cilat përveç sasis, kilometra keni deri tani të armatuar? Do të dalim deri në 5. Në total, se jemi flasim midis të dy tuneleve. Apo brenda këtij? Vetëm tuneli i madh janë 2.5. 2.5, okay. Tuneli i vogël do të jetë. Do të thënë më shumë se 1/3. Po, janë edhe 1.2 kilometra. Okay. Ku po jemi tani? Si kemi ardhur me beton dhe do të vazhdojmë brenda anarit, do të gjithë kjo zonë që sapo ecë beton do betonohet. Këtu jemi tani. Inersia. Kjo është duke u nis nga bordurat nga themelët, është inersia që del 6.8. Edhe betoni që shohim këtu, betoni final është po ashtu i armuar, komplet me jetë. Gjë që projekt po themi ka qenë pra shkruar. Gjithashtu themelët e gjithë. Nuk ka pasur asë një kosto të shtuar, pra shifra me cilën është nënshkruar kontrata është ajo që është edhe në ditët e sotme, përvërsirë se janë thënë shumë për kosto ekstra, për kosto të pshehura. Kjo ka qenë një kontrat e cila ka parashikuar edhe letemi kosto të pshehura, kështu që ne nuk kemi pasur asë një kosto tjetër.
Me buxhet në stesh shtetit pa tjetër që do kështë e pas. Zodegjia me shumë surpriza, po edhe i ngeli koste e kompanis, po nëse me këtë, unë dhe këshim bërë me PPP, po dhe këshim bërë me budget shteti, tu nuk dile i nga tuneli për një 15 vjet. Kryeministër, duhet themi një fakt që gjeologjia e Tiranës, pavarësisht se këtu është argjelore dhe diku tjetër mund të jetë shtuf, gjeologjia e gjithë zonës Tiranës, gjë që kemi hasur edhe kur ndërtojmë në kantieret e tjera, si për shembull në Nazën e Madhe, në zonën e Fargës apo Jojevis, është një gjeologji sfiduese, nuk ka fare krahasim me pjesë të tjera të vendit, pasi është zonë ujmbajtëse, prandaj edhe është ndërtuar kryeqyteti këtu dhe nga ana tjetër komponentët gjeologjik janë gjithmonë të dobët. Janë ose shtufë ose argjil. Kështu që është ky problem për sa i përket zonës Tiranës. Vështirësi kemi hasur nga ana tjetër edhe në bypassin e Vlorës, nëse ju kujtohet, duke qenë se është një zonë që ka qenë zonë mbuluar nga deti, pra dhe kavernat janë të gjitha bosh. Tuneli Llogaras jo, pasi është burgu qerori gjithmonë. Qerori Tuneli Llogaras ka pasur sa shpella apo diçka. Pra, do të thotë se ata kanë marr pak kohë, po eksperiencë ju vetëm për nëse të punë këtu ne. Tuneli Llogaras është kandidat shumë i madh, sigurisht po ka krahasim çka. Ai duket se janë ndërë punën, pasi janë ndërë keqë. I vetëmi i zhgënjim që kemi pasur, po, pa tjetër. I vetëmi i zhgënjim që kemi pasur në Llogara, prisim që të gjenim ujë. Kjo ka qenë plani i akumet dhe nuk patë mundësi kur që të gjenim ujë, rjedhjet ishin shumë të vogla dhe ato ishin nga mbledhjet e shiu. Gjithë pjesa tjetër pastaj ka qenë totalisht si që e kishte parashikuar projekti i kompanisë austriake, që ne morëm në fazën e parë për mes një gare ndërkombëtare, gjë që është shumë e rëndësishme dhe ne tashme e aplikojmë me të gjitha infrastruktura tona të rëndësishme, si që është porti, aeroporti, apo edhe bypasset që po përgatitemi të hapim. Në qershor, në 30 qershor, në është dhëmë fjala nga kompania që po ndërtonë, që do të dorëzoj gjithë shka brënda sezonit, para njësje sezonit, le temi një korikut, me gjithë se në kontratë, ne kemi 36 muaj, që i bjen nëntor, po, nëntor, vitit tjetër 2024, pas e kemi filluar në 14 nëntor, apo jo, të 2021. Shumë falem deri gjithëve. Falem deri.